është momenti dhe ora që ne të shkojmë së bashku në këndin ton të bisedave. Kam bëritur Jorgo Pulla, mirë se erdhe. Mirë se jeta. Si jemi? Shumë mirë do thosha dhe... Këtë javë, si duket parashikimi? Parashikimi unë do thosha për këtë javë do t'jemi pak të vëmendshëm. E diti, unë kam qefë të më thua cilat shenja duhet të kenë më tepër kujdes, po nuk duhet të kenë më tepër fat. Jemi në javën e parafundit të këtij muaji, që do të thotë kërkohet kujdes sepse kemi hënën e plot, por kjo hënë e plot ka pak kusure. Ka kusure që do të thotë do të kemi vëmendje në dy çështje kryesore për të gjithë ata që janë në udhëtime. Do të jenë të vëmendshëm me timonin. Jashtë mase, bizneset e mëdha ose këto që merren me shitjen, me floririn edhe me këto, domethënë që kanë dyqane të tilla. Do të jenë shumë kujdes se ka vjedhje. Do në gjendje me vjedhjet. Do të jemi të vëmendshëm dhe gjëra të kujdes me çështjet që kanë të bëjnë shumë me ligjin. Do të jemi shumë të vëmendshëm. Në këto gjëra, pikat kryesore të kësaj jave dhe javës tjetër deri të mërkurën që vjen. Por kjo nuk do të thotë që është problem, sepse nëse jemi të kujdesshëm, asgjë nuk ndodh. Por nëse nuk kemi kujdesshëm, logjike çdo ditë mund të ndodhin. Por meqenëse është pak më tepër ky problem, duhet jemi të vëmendshëm në timon, pse jo, në gjëra të rëndësishme, nëse jemi diçka që bëjmë me ligjin, duhet jemi të vëmendshëm, sepse nuk ka falje. Po, në faqen Astrologu Pikal, kemi ndonjë risi këtë javë? Nuk diskutohet, kemi parashikimin për sot, për nesër, kemi parashikimin e javës, kemi gjëra të rëndësishme në lidhje me hartën astrologjike që ka filluar lidhje me vjetore, si futen dhe çfarë bëjnë, si mund të lidhen, ja, pra ku kemi dhe atje, pozicionet planetare, sepse viti 2019 do ketë gjëra madhore në rastin konkret, dhe çështje të tjera që ajo më kryesorja që ka të bëjnë atje, ka të bëjnë në lidhje me këtë javë që është shumë e rëndësishme, si shikoni edhe parashikimin, edhe ditët sepse ka orët të rëndësishme atje, çfarë ndodh dhe kur është koha e përshtatshme për lidhjet serioze dhe çështje të punës do kemi tani në këtë periudhë dhe gjëra të tjera. Për të gjithë ata që janë të interesuar tek sekretaria, sepse sekretaria online marrin përgjigje dhe për abonimet online. Për abonimet online si mund t'i bëjnë domethënë në lidhje me çështjen parashikimin e tyre të vitit. Abonimi online merr të dhënat personale, individuale, gjithçka në detaje dhe e mira është sepse çfarë ndodh? Ndodh kjo që në parashikimin vjetor tani jemi të vetmi në këtë fushë dhe themet madhe për arsye se nuk është një parashikim shablon, për shembull me datëlindje. Nuk është i përgjithshëm, por është i ndarë. Për shembull, unë intereson për vitin 2019 do të blej një shtëpi. Për vitin 2019 çfarë do të bëj? Do të iki në bëj dokumentacione të rëndësishme. Ti më thua kohën dhe unë dhe bashkëpunëtorët e mi shikojmë kur është koha e përshtatshme për juve. Për atë person që kërkon atë gjë kur është koha e tij më e mirë. Çdo lloj pyetje dhe shqetësimi, interesimi, përgjigjja vjen në mënyrë individuale. Individuale, personale, po. Është parashikim personalizuar, nuk është vetëm për shenjë. Për ata që regjistrohen tek Astrologu Pikal, ju vetë sapo updatetohet parashikimi ditor, javor, mujor, u shkon në emailin e tyre. E marrin të parët sapo del parashikimi. Pra nisin ditën me parashikimin. Po nuk diskutohet se ne kemi 2 ditë përpara, po të vini re edhe me datën 20 e kemi parashikimin i bëjmë shumë herë përpara, që jemi në kohën e duhur për gjithë njerëzit që ne shumë shpejt do të japim edhe parashikimin për gjithë vitin më pas, do ta kemi këtë mundësi për gjithë shikuesit tanë. Fillojmë menjëherë me shenjën e parë, me Dashi. Shikojmë me Dashi, shikojmë tek Dashi. Për shenjën së Dashit keni disa mundësi, risi që do keni për kësaj jave. Ajo që nuk keni bërë këtu e 3 muaj e bëni tani në këtë javë dhe javën që vjen, kemi ndikime shumë pozitive në lidhje me fushën e anës ekonomike më tepër, sepse aty keni pak problem juve, dhe në lidhje me disa çështje që ka të bëjnë me ligjin, ku do t'i mbyllni me sukses. Por drejtësia nuk ka lumaj që e ka. Juve keni, sepse një padrejtësi që është bërë para 4 muajve, e zgjidhni tani dhe kërkohet ndjes, sepse njerëzimi dhe gabojmë, por keni mundësi që t'i zgjidhni gjërat siç doni juve. Përse përket në lidhje me çështjet shpirtërore, ndikimet janë shumë pozitive, madje ideale për juve që jeni në njohje, kaloni direkt në lidhje serioze dhe pse jo ndikime pozitive, por më mirë që ta zyrtarizoni lidhjen tuaj është që ta bëni jo këtë javë që jemi, por nga e mërkura e tutje, mërkurën që vjen. Ka diçka shumë interesante për juve. Përse përket financave dhe karrierës, për juve që jeni në udhëtime apo dokumentacione në diasporë për shtetet që kanë njohur me neve, siç është Suedia, siç është Gjermania, siç është Anglia është njohur para, siç është Italia dhe këta domethënë që kanë bërë njohur, kanë ndikime shumë pozitive dhe mundësi të mira në dokumentacione. Shkojmë tek shenja e radhës, është shenja e Demit. Për shenjën e Demit mund të them shumë gjëra, por ato që do ndaloj ka të bëjnë me çështje ligjore
dokumentacione, ka një problem i vogël që më keni pasur më përpara në fushën e punës, por nuk është realizuar dhe me padrejtësitë që janë bërë në atë pikë e realizoni pikërisht ditën e njëjtë e tutje. Një bisedë e rëndësishme mund të bëhet ditën e premte para dite, i diçka shumë interesante, shumë favorizuese në fushën tuaj dhe ndikime shumë pozitive që mund të keni në këtë drejtim. Është në lidhje me anën shpirtërore, në anën shpirtërore të shenjës së demit, dem virgjeresh, dem ujor, dem gafore, ka diçka shumë interesante, sepse mund të lindin gjëra të reja tek juve dhe mundësia shumë mira njohje të re që mund të keni jashtë në diasporë, bashkim familjar, i diçka shumë e mirë që ndodh pikërisht tani. Për juve që prisni të shenjës së demit, juve që keni hedhur llotarin ku diun këto, do jenë të shumtë për këtë vit të shenjës së demit me firmën e Vuli Hergopulla. Arsyen ka shumë gjëra që flitet dhe thoret, ka diçka shumë të mirë në këtë drejtim dhe një mundësi shumë e mirë që mund të jetë ndikimi pozitiv, do ta thosha, në lidhje me anën e punës dhe karrierës. Për juve që jeni në pritje zakonisht të shenjës së demit bën menaxhues të mirë të biznesit dhe këtë e kanë një punë të dytë është e mundur të ta realizoni. Shkon të shenjë binjakëve, për ju që është binjakëve, meqense edhe ndikimi i hënës mund të japi peshë, mund të japi shumë gjëra tek juve, por meqense juve keni një mundësi shumë të mirë në lidhje me bisedimet, por për këtë javë do të thosha të jeni të vëmendshëm se boll keni vuajtur pothuajse një vit e kusur, por tani ka ardhur koha që juve të zgjidhni gjërat që doni juve dhe ju takojnë juve. Dhe kjo ndodh duke parë dhe ndikimet që kanë të bëjnë pikërisht këtë javë dhe në vazhdim, sepse kjo javë dhe java tjetër kanë ndikime pozitive në fushën tuaj, por t'jeni të kujdesshëm, mos u nxitoni me kësaj unë flas si shpejt, kuptoni, por t'jeni të vëmendshëm në atë që doni të bëni, është mirë që ti shikoni gjërat me detaje. Nëse nuk i mbani mend, në anën ekonomike, do t'ju thosha që merrni një letër, shkruani çfarë doni, sepse nga entuziazmi, nga gjërat që keni, mund gaboni dhe dilni jashtë llogarisë tuaj. Prandaj këtë javë është javë shumë e mirë për këto gjëra dhe javën që vjen. Për ju që keni biznese apo ndikime në lidhje me shitje vlerë, kujdes nga ndonjë vjedhje se mund të ndikohet për sa i përket kësaj jave për arsye të këndëve të gjërave që ndikojnë për sa i përket ndikimit së hënës plot dhe kjo jep mundësira, domethënë dhe hapësira për njerëzit dikush që mund të prishi punë. Por keni kujdes, jeni të vëmendshëm. Në anën shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me shigjetar, me ujor dhe me dash, apo binjak me binjak, kanë ndikime shumë pozitive. Meqense binjak me binjak, me njëri tjetrin mund mos bëni, por pa njëri tjetrin nuk jetoni. Ka diçka interesante këtu në këtë mes, edhe juve që doni të bëni shpejt prindër e keni këtë mundësi, financa dhe karriera, jeni në anën më të mirë të mundshme. Shkojmë tek gaforet, për ju që është gafores, meqense keni pasur disa çështje të pazgjidhura, që është në 2016 në nëntor, në 2017 në tetor dhe tani në 2018 nëntori, dhjetori janë 2 muaj që duhet i mbyllen me patjetër, pa u futur viti i ri, pa u futur 2019, sepse çështjet e dokumentacioneve që keni të bëni me shtetërore, marrjen e kredive, problem kredish apo lidhje me tatimet të kësaj natyre, mundoni që t'i zgjidhni pikërisht këto ditë dhe këtë javë që vjen, keni mundësi që t'i bëni këto gjëra sepse është diçka shumë e mirë për ju së gafores dhe mundësia shumë mirë në zgjidhje të problemeve. Përsa i përket në lidhje me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dash peshore, i problem që keni pasur me demin e keni zgjidhur pikërisht para 3 ditëve dhe kjo vazhdon drejt së ardhmes. Në financat dhe në karrierë, për financat të vëmendshëm më mirë për juve, për sa përket karrierës, edhe pse i keni dalë pak me humje nga kohët e kaluara, por e zëvendësoni tani e tutje. Shkojmë tek luanët, për ju të shenjës luanit mund të keni një problem. Nuk ma thënë problem, por diçka me ekonominë, se në anën dashurisë do arrini në finishin tuaj aty ku keni menduar, sepse ëndrat këtë periudhë ju gjykojnë shumë dhe disa ëndra janë dhe realitet. Por nëse juve jeni me këmbë tokë dhe dini çfarë doni, kërkoni atë që juve është realizueshme, është më se e sigurt që do t'i arrini qëllimin tuaj. Ka diçka shumë interesante favorizuese në këtë pikë. Përsa përket në lidhje me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me akrep, me dash, me britsjap sidomos, pak të vëmendshëm se britsjapi ka një të drejtë të madhe, por kush ja di, në lidhje me anën shpirtërore që kanë lidhje me luan, por dhe luani në krahun tjetër është i drejtë për drejtë, vërtet nxefet, ka një të drejtë dhe ai, por kush ja di edhe këtij. Por kjo do të thotë që duhet ta zgjidhni me njëri tjetrin, jo të tretë në mes, se bëhet fjalë dhe gjërat mistike, gjërat që kanë bëjnë me njëri tjetrin, që janë sekrete, nuk i nxjerrim në mexhelis. Që të flasim në dhomë, mos ta ngjojnë Anglia neve çfarë bëjmë këtu. Prandaj kjo do të thotë që të jemi të kujdesshëm, të vëmendshëm në gjërat që ne duam. E themi një fjalë kur është shejtani të flet gjumë se ta zgjojmë.
Shkojmë tek shenja tjetër, që është shenja e virgjëreshës, për ju shenjës e virgjëreshës, keni shumë mundësira, me qenë se jeni shumë të angazhuar tani kohët e fundit, lidhje me punë, lidhje me familjen, lidhje me çështjet ekonomike, disa plane që keni, mund mos jenë realizuar siç i doni juve, por kjo periudhë është një periudhë që ju zgjon diçka nga të shkuarës dhe i bini pas për ta realizuar dhe stabilizuar dhe të fitoni. Por megjithëse tani për tani, koha është për juve, punon për juve, mundoni që të jeni të kujdesshëm këtë javë dhe javën që vjen deri ditën e martë. Për çfarë? Çdo gjë që bën, çdo gjë që realizoni, mbajini sekret për veten tuaj. Dhe kjo bën mbas ditës së mërkurë që vjen, atëherë bëni çfarë doni, gjeni në CNN po deshet juve. Por rëndësishme është që tani në këtë periudhë hani simit jo se arrit, që të përfitoni atë që doni, është koha juaj, momenti juaj decisiv që të përfitoni nga gjërat që doni. Përsa përket në anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me dash, me britqap, me ujor, me dem, është një mundësi shumë e mirë sepse zgjidhni çështjet familjare, zgjidhni çështjet lidhje që janë të largëta, bashkim familjar, i dokument e merrni. Juve që jeni në diasporë, sidomos ndikimet që kanë bënë në Gjermania, Amerika, Kanada, tjetër në përtej oqeanit, keni diçka interesante dhe bini pas sepse do të dini të fituar, edhe pse është diçka vështirësi që keni pasur disa kohë më përpara. Në lidhje me punën dhe karrierën, në lidhje me karrierën do thosha, jeni në kohën më të mirë të mundshme, sepse 2019 është e juaj edhe për juve, një 10 vjeçar do thosha. Shkojmë tek peshorja me që të flasim. Peshorët të dashura, mundësitë dhe rëndësitë janë në favorin tuaj, kjo do të bëjnë, do të keni më të tepër që i do jeni dhënë pas, keni pasurinë e paluajtshme. Këtu disa dokumenta dhe çka të bëjnë me gjyqësorin, për ju që keni probleme me gjyqësorin jashtë në diasporë dhe keni këtu e 6 muaj, për ju që jeni në Shqipëri, një padrejtësi që është bërë ose diçka që ka ndodhur, nuk po i them hym holl këtyre gjërave, mundoni në lidhje me avokatin, me personin e ligjit, shkoni të trokisni sepse duhet me patjetër të bëni disa biseda të rëndësishme, sepse deri ditën e mërkurë e njëjtë dhe javën që vjen pastaj do të duhet të keni këmbë të forta sepse do keni shumë lëvizje, shumë gjëra që duhet t'i stabilizoni ato që keni pasur me probleme të ndryshme, por ju bie që juve të jeni shumë të keni lodhje të skajshme të javë dhe javën tjetër për arsye të mbylljes të çështjeve madhore që juve keni. Përsa i përket në lidhje me anën shpirtërore, në anën shpirtërore mundësi shumë mira, një debat apo një problem, një ndarje që është bërë duket se ka bashkim, lidhjet nëse kishit apo keni pasur probleme me peshk, me luan, me dem, me shigjetar sidomos, është koha për të biseduar dhe për të reflektuar dhe një person i tretë mund të ndihmojë jashtëmase. Por juve keni me mbledhëri, por juve që keni probleme shtatzanie, ka diçka shumë të mirë tani në vizita që mund bëhet, kur kemi hënën e re dhe hënën e plot, këto gjëra çka të bëjmë me mjekësinë është aja dhe zhëja. Pastaj varet dhe kur keni hënën, sepse në lidhje me ishtatzani ose në lidhje që për fëmijët ndikohet shumë hëna, mesjellori dhe ascendentja horoskopi. Pra janë ca gjëra që janë në individ pastaj, nuk mund të flasin në përgjithësi, por edhe në përgjithësi kemi ndikimin e hënës që ndikojnë shumë në lidhje me çështje të tilla. Përsa i përket në lidhje me çështjet që lidhen me financat, është koha më përshtatshme tani, ndikime shumë pozitive dhe diçka interesante në çështje llotarie mund të përfitoni. Shkojmë tek akrepët, për ju të shojë se akrepit mundësi të i keni, por me pak lezet dhe kujdes të dilni atje ku juve doni. Me gjërat ruani për veten tuaj se tani keni kohën më të mundshme, më të mirë të mundshme, e keni filluar javën që ka lan pas edhe në vazhdim, edhe pse keni pengesa, edhe pse ju pengojnë të tretët, sepse tip spionulliku themon, edhe kjo nuk tu prish punë juve, kjo ju bën mirë, sepse kur esni përpara me të drejtën tuaj nuk ndalon asnjëri dhe kjo është koha tani që juve këtë ta vini në mendje atë që doni të bëni dhe të shkoni në finishin tuaj. Edhe pse shumë fjalë mund të fliten, shumë gjëra mund të bisedohen, por nuk kanë diçka problematik, mos e keni merak fare sepse e zgjidhni vetë juve personalisht si në punë dhe në lidhje me çështjet e personave të tretë. Përsa përket në anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me gafore, me britqap, me virgjëresh sidomos pak të vëmendshëm, sepse koha është tani për të biseduar ose për të nisur diçka të re në jetën tuaj. Në financat, diçka interesante ndodh, disa lekë që nuk e keni marrë këtu e 3 vite të shkuara, është një lidhje me shtetin, diçka me shtetin ka të bëjnë shumë, e përfitoni dhe koha është në favorin tuaj. Shumë tek shqiptarët të dashur,
Pa kujdes do të bëni në lidhje me udhëtimet që keni, kujdes me timonin, kujdes me pijet, me alkoolin, sepse kemi shumë probleme këtë javë në lidhje për nxitime, shumë nxitime, prandaj nxitimet asnjëherë nuk të nxjerrin në dritë me firmë dhe me vulje rropulla. Kujdes nëse nuk e keni mundësinë për arsye në tuaj ose doni që të ikni pak më shpejt, atëherë nisuni një orë më përpara, sepse kemi shumë gjëra që ndikojnë në anën planetare, kemi Mërkurin në krahun e kundër, kemi hënën e plotë, që kjo hënë e plotë është pak me siklet dhe shumë gjëra të tjera, por të jemi të kujdesshëm, po të jemi të vëmendshëm, asgjë nuk ndodh dhe gjërat përfundojnë dhe realizohen sipas planit që neve kemi. Por nëse nxitohemi, prandaj ju them nxitimi këtë javë është paksa duhet të arrijm kohën, prandaj dhe nxitojmë. Nxitojmë kësaj unë si i them shenjat për 2 minuta. Prandaj keni kujdes në këtë pikë, mos u nxitoni, vini veshit gjërave që unë ju them sepse kjo javë është paksa me siklet, unë e them, për gjërat kujdesit. Në anën ekonomike dhe në anën shpirtërore, mundësit janë shumë të mira, në anën shpirtërore sidomos, keni diçka interesante, por divini pas sepse nuk ju ka faj dashuria, por ju ka faj ana e brendshme juaj se nuk e jeni të përqendruar. Në financa, koha është perfekte dhe ideale. Shkojmë tek britësjapët të dashur, mundësitë shumë të mira që keni. Primi që ju ka dalë e larta, thajmë shkolla, ose keni në provime për punë shtetërore. Koha është e juaja, dita e mërkur, ditë nejtë, për ju që keni provimet mërkurës së nejtë, për shembull, është mirë një ditë para që të hidhni një sy pyetjeve ose çështjeve që keni, sepse do dini shumë të fituar. Edhe pse vështirësira e gjërat që keni pasur në këtë kohë është ideale. Për ju që punoni në dogana, në lidhje me keni bën me vull, me firmë, me gjëra, jeni të vëmendshëm, mos u kaloni letër gabimisht. Për sa përket në lidhje me çështjet kredi, biznesin, është një mundësi shumë e mirë tani për të arritur qëllimin dhe bëjeni sepse është koha juaj, momenti juaj më ideal. Vijojmë tek shenja radhësh, është ujori, por ju shenjë ujori të disa mundësi që ju jepen për sa përket kësaj jave, ka të bëjnë shumë lidhje me marrje me qira objekte për biznes të ri. Për sa përket nëse keni mbyllur si për qiran, atëherë është mirë, nuk është problem. Por nëse nuk e keni mbyllur akoma dhe jeni në kërkim për marrje objekte me qira apo blerje, do prisni dhe një javë e gjysëm. Jo tani. Tani mund bëni biseda, jo të merrni me para në dorë, marrje dhënie me para. Do keni pak kujdes. Por ju që do të merrni një kredi, ju ka dalë kredia. Atëherë mirë do bëni, ka dalë të letëria aty, mos hani 2 vakt, hani 1 vakt, ato lek mos i merrni javën që vjen, është koha sepse ju keni mundësinë e kursimeve dhe gjërat të tjera që do të vinë më pas. Ajo është anë e mirë sepse tani mund t'i merrni dhe mund t'i prishni pa u kujtuar dhe mund të pak problem në këtë pikë. Përse përket në anën shpirtërore. Në anën shpirtërore ndikimet janë shumë pozitive për ju shenjtë e ujorit. Keni disa mundësi që lidhje të drejtë për së drejtë me persona të tretë, pa pritura mund të ndodhin, siç ka të bëjnë me gafore, siç ka të bëjnë me akrep dhe me binjak. Me binjak sidomos është perfeksioni, i diçka ideale në lidhje me anën shpirtërore, në lidhje me familjen, në lidhje me lidhje serioze dhe ka diçka shumë interesante në këtë pikë. Përsa përket në lidhje me çështjet të financës së karrierës, jeni në kohën më të mirë të mundshme. Shkojmë tek shenja radhës e fundit që janë peshqit, për ju të shenjës së peshqive, disa mundësi që ju jepen, ju jeni në diasporë, e kam fjalën më tepër unë, sepse në diasporë çfarë do bëni ka të bëjë me dokumentat. Për ju që keni marrë negativitet për shembull, dhe riktheni përsëri avokatët tuaj nuk di si funksionon andea. Por atë që ju them unë është që koha është perfekte tani, sepse ndikimi i Jupiterit dhe Marsi në kënd që bën një gjashtkëndësh që bën me Mërkurin dhe Saturnin, mësuesin e universit, ju jep një mundësi shumë të madhe që t'ju realizohet se diçka, një dokumentacion që mund t'ju kërkohet, e përfitoni. Lidhje me çështje shpirtërore, koha është perfekte dhe ideale, si dhe në lidhje me punën, me bizneset, jeni në kohën e duhur. Vini pas sepse do përfitoni. 12 shenja për sa përket kësaj jave në qeser. Ndërsa ne jemi në kohën e duhur për të nisur gatimin, faleminderit Jorgo për parashikimin e të 12 shenjave. Besoj se ka patur një interes si gjithmonë nga shikuesit dhe atyre që bazohen tek astrologjia. Është pafund dhe një kënaqësi dhe tek astrologu pikal që unë nuk e prisja që të futeshin unë e dia tek 500-600, po nuk e 2000 jo. 2000 në një kohë. Është diçka kënaqësi. Ndjen sepse këtu jemi për shikuesit dhe për. Po, aty është kënaqësi, janë shikuesi që kam arritur deri këtu. Faleminderit shumë Jorgo. Të javë të mbarë, jemi të nënashme në Villa 24. Kujdes timonin. E kam kështu timonin. Kjo javë është me timonin. Me timonin dhe në vrikllëku. Po stabilizojmë të dy gjëra jemi ultra. Faleminderit edhe një herë. Shihemi pas pak në Guzhinë me Katerinën.